Në Republikën e Shqipërisë, prodhimi vendas vjen nga Kaskada e Drinit dhe nga hidrocentralet e vogla, por sigurisht edhe në respekt të ambientit, ne kemi vendosur që këto burime të diversifikohen kryesisht duke pasur prodhime të tjera nga burimet rinovueshme. Ashtu siç ka qenë iniciativa e ndërmarrë për parqet fotovoltaike, në 3 mujorin e fundit të 2022-shit, bursa energjetike shqiptare do të jetë operacionale dhe ne do të kemi mundësi që të hapim përfundimisht një herë mirë tregun e lirë të energjisë.